Dhe pas e kemi porositur pizën në formë më teknologjike të mundshme, rikthehemi në këtë studio miqtë dashur për t'ju dedikuar një temë të rëndësishme e cila her pas here vjen në transmetimet tona të One Morning, ndryshimet në skemën e pensioneve. Gjithmonë kërkohet informacion në këtë fush për ata të cilët natyrisht duan të dinë se si vjen ndryshimi për sa i përket pensionit të tyre. Ndaj më njëherë dua të kaloj linjën te Genta për të nisur kështu së bashku edhe këtë javë me informacionet që na vijnë nga jashtë studios. Genta, unë të përshëndes. Genta? Po thanë që Genta është gati, po me sa duket ende nuk po mundemi të lidhemi, duke qenë se po bëhemi gati për t'ju dedikuar një miku, një të ftuari. Zoti Fadil Kepi është ai i cili her pas here ka qenë prezant edhe në këtë studio për na dhënë të gjitha informacionet e nevojshme në lidhje me skemën e re të ndryshimeve të pensioneve, të cilat mbeten të diskutueshme se hera herës do të kenë ndryshime përsa i përket grup moshave cile do të preken, me gjitha të disa gjëra mbeten, disa aspekte mbeten të pandryshueshme. Me gjitha të në këtë drejtim, unë do doja me njërë të kisha në lidhe të drejt për drejt Gentën dhe sigurisht edhe zërin e profesionistit Zotit Kepi. Genta, të përshëndes dhe njërë tjetër dhe më duket se tani të kam në linjë, apo jo? Po, Stella, po, jemi në linjë, do të flasim sot për një temë shumë të rëndësishme pikërisht për skemën e pensioneve dhe propozimet që janë bërë nga Ministria Burkace për ndryshimin e tyre. Si gjithmonë për këtë temë ne kemi një mik shumë të dashur që gjithmonë i përgjigjet ftesës tonë për të qenë sa më afër të gjithë atyre që kanë nevojë të dinë më shumë për ndryshimin e skemën e pensioneve dhe sigurisht përfitojnë të drejtën e tyre. Zoti Fadil Kepi është edhe sot me ne. Mirëmëngjes, faleminderit. Mirëmëngjes, unë falenderoj juve për ftesën. Është kënaqësi. Në fakt është propozuar nga Ministria Mirëqenies një ndryshim në skemën e pensioneve. Do donim të dinim çfarë ka ndryshuar konkretisht dhe kush janë ato që përfitojnë në këtë rast. Po, Ministri i Mirëqenies Sociale dhe Rinis ditët e fundit njoftoi që legjislacionet sigurimi shoqërore do t'i bën këto ndryshime kryesore. Së pari, moshat e dalshën pension të femrave nga 60 vjeç janë sot do të bën 65 vjeç. Përsa për meshkujt nga 65 do të bën 67. Pra, femrave gradualisht dhe jo më njëherë do të rriten moshat e pensionit për 5 vjet, ndërsa meshkujt do të rriten për 2 vjet. Por këtë ndryshim ministri tha që nuk do të bën më njëherë. Këto ndryshime të i përkasin moshave që janë 9-20 vjeç. Dhe për ato që janë mbi 40 vjeç e lartë, moshtet do dalin tamam, do dalin në pension me ligjin aktual të pensionit. Pra, femrat 60 vjeçe dhe meshkujt 65 vjeç. Gjithashtu, ministri saktësoj se deri në fund të vitit, në bashkëpunim edhe me grupet e interesit, do të vazhdoj të diskutojnë këto probleme. Dhe pastaj do t'i paraqiten Kuvendit Shqipërisë për miratim, sepse ishi vetëmi organ që ka në kompetencë dhe të drejtë për të bërë ndryshime dhe legjislacionit sigurimi shoqërore dhe nga janari i vitit 2015 parashikohet që ligji i ri i pensione në mënyrë graduale të filloj të zbatohet. Tjetër, çfarë parashikon ndryshime të tjera në legjislacionin e sigurimeve shoqërore? Mendohet që në legjislacionin e ri të sigurimeve shoqërore të mos ketë më kufizim pagash dhe viteve të punës. Për shembull, deri tani kontributet e sigurimit shoqëror paguhen deri në 95.130 lekë. Ato që kanë pagë më të larta nuk paguajnë kontributet e sigurimit shoqëror. Mendohet në ligjin e ri të hiqet ky kufizim. Dhe edhe ato që kanë paga mbi 95.130 lekë, siç paguajnë tatime, do të paguajnë dhe kontributet e sigurimit shoqërore. Por është mirën e tyre, sepse kush paguon kontributet e sigurimit shoqërore për rrogën më të larta, do të marrë pension më shumë. Gjithashtu, aktualisht kush ka 35 vjet punë, qoftë femra, qoftë meshkuj, me këtë ndryshim që femrën u quen vite pune edhe shkoda e lartë ditën, brenda ose jashtë vendit, me ose pa burt, dërsa me shkoj nuk u quen shkoda e lartë ditën për pension, por u quen vetëm atyre që kanë kryer shërbimin e detyrueshëm më shtarak, që ka qenë nga 2 vjet deri në 4 vjet në marinë. Kjo u quen vitërsi pune. Pra, kush ka mbi 35 vjet punë, parashikohet që të marrin pension më të lartë. Aktualisht, kush ka 35 vjet punë dhe ai që ka 36 vjet punë, marrin pensionin e saj. Por në fakt kjo nuk është e drejtë, sepse
kush ka punuar më shumë vite pune, ka paguar më shumë kontribute, duhet të marrë pensione më të larta. Me ligjin e ri, kjo mangësi e legislacionit shikimi shoqërore do të rregullohet. Gjithashtu, ministri theksoi që bizneset do të paguajnë kontribute të sigurimi shoqërore të gjithë të punësuarve mbi pagën që kanë marrë, sepse aktualisht ka disa biznese të cilët jo vetë nuk sigurojnë gjithë punojësit. Dhe aktualisht janë rrëth 30% e punojësive të cilët punojnë në biznese të ndryshme, por nuk u sigurohen për pensione, nuk u sigurohen për lej lindje, duke kryuar shqetësime për punojësit që sigurohen. Pra, në të ardhmen, do të punojësit në për biznese, cilësoj zoti minister, do të dëtërohen t'i paguin të gjithë punojësit që punojnë në biznese, qoftë në fasona ose në bizneset të tjera, me pagën që marrin. Sigurim të plot. Po sigurim të plot me pagën që marrin. Pra, jo vetëm do të sigurohen gjithë punojësit në mënyrë të detyrueshme, se aktualisht sipas dhënave të inspektoratit të shtetëror të punësimit, IShP-s, rreth 30% e punojësve në biznese nuk sigurohen. Bile shpesh herë edhe këto punojësit nuk e dinë nëse firma i ka siguri. Jo, për rrogën e marrin ato. Por nuk e din a janë siguruar, as janë siguruar dhe del që rreth 30% atyre janë pa siguruar kur ata e din që janë siguruar. Dhe nga ana tjetër do të sigurohen me pagën reale dhe me pagën reduktuar. Çdo thot kjo. Aktualisht për shemb një punojës në një biznes merr 30.000 lekë të reja ose merr 40.000 lekë të reja. Ndërsa bizneset në mënyrë të padrejtë, në mënyrë të kundërligjshme, dhe kjo do të saksohet dhe do merr dhe masa administrative deri në mbylljen e bizneseve, janë detyruar të sigurojnë më të pak që kanë marrë dhe me pagë më të ulta. Sepse të marrish pagë neto 40.000 lekë të reja e të sigurosh me 20.000 lekë të reja, do më thonë që ai kujton që do marrë pension maksimal, në fakt firma e ka siguruar me. Ndërkohë është folur dhe për ndryshimet për sa i përket pensioneve suplementare. Si e shikoni ju këtë çështje dhe mbi të gjitha çfarë ndodh me pensionat e emigrantëve shqiptarë? Do të ketë ndryshime për sa i përket tyre? Po e marrim një nga një. Aktualisht me ligjin që është në fuqi të sigurimit shoqërore, i cili është miratuar në vitin 1993. Pra ka 21 vjet që është miratuar ky ligj. Dhe ky ligj nuk është se është në fuqi me të gjithë komponentët e tij që miratuar në vitin 93, sepse në vitin 2002 doli një ligj tjetër i cili i bëri disa riparime, bëri disa ndryshime, sepse sigurimi shoqërore i përkasin shkencave të jetës shoqërore që i rregullojnë marrëdhëniet midis punojësve dhe të shtetit për një periudhë kohë të caktuar. Me ndryshimin e kushteve të punës, me zgjerimin e bizneseve etj. Më radh, do të ndryshohet edhe ligji i sigurimit shoqërore. Pra, nga 93 deri tani, që mendohet të bëhet ndryshimi i sigurimit shoqërore, mendohet që në çdo 10 vjet ka ndryshuar ligji i sigurimit shoqërore. Pra, unë mendoj se jemi në kohën e duhur. Atëherë, si do bëhet për këto pensione suplementare? Aktualisht pensione suplementare marrin punojësit e shtetit nga presidenti i Republikës dhe deri tek punojësit që punojnë nëpër institucione shtetërore digastere. Mirë po, këto marrin pension suplementar, por edhe paguajnë kontribute suplementare. Për shembull, ato që punojnë në institucione kushtetuese, u marrin nga rruga 4% për të marrë një pension më të lartë, dhe kjo është e detyrueshme. Aktualisht marrin pension të zakonshëm për aq sa ato paguajnë, por njëkohësisht me qenë se paguajnë për pensionin suplimentar, marrin edhe pension suplimentar, janë ministrët, janë deputetët dhe inspektorët në institucionet shtetërore. Është edhe një kategori tjetër, janë profesorët me gradë shkencore, profesor, drejtues kërkimesh, asistent profesor, edhe mjeshtër kërkimesh, vetëm këto ka 4 tituj marrë. Këto profesorat që japin mësime në shkollat e lartë të vendit tonë, qoftë në shkolla private ose shkolla shtetërore, u marrin dy lloj kontributesh. Kontributet zakonshëm për marrë pension zakonshëm dhe kontribute suplementare. 3.5% u matë pedagogve që japin mësim në institucione shtetërore, në shkollët e lartë shtetërore, publike, që financohen nga buxheti i shtetit, dhe 7%
umbat pedagogve që japin mësim në shkollët e larte private. Dhe kur dalin ton pension, marrin du lloj pensionesh. Marrin pensionin e pleqëris për aq kohë sa kanë punuar. Profesorët, vetëm profesorët dalin pension 68 vjeç femër meshkuj. Në këtë kohë nuk dalin pra 60 vjeçë sot siç dalin mësuesët e shkollave të mesme apo të ciklëve të ulta, por profesorët dalin në pension 60 vjeç. Dhe ato marrin pension të zakonshëm, më i larti aktualisht ky pension i zakonshëm është 24.500 lekë të reja në muaj, por marrin edhe pension suplimentar, sepse kanë paguar kontribute suplimentare. Tani po të mledhim bashk, profesorëve me gratë shkencore, nuk u del pensioni më i lartë se 28.000 lekë të reja. Pra, 24.000 lekë maksimalja i marrin nga pensioni zakonshëm dhe 24.000 lekë nga pensioni suplimentar. Tani shtrohet problemi, do t'i heqim. Çdo gjë mund të bëj Kuvendi i Shqipërisë, është kompetencë e tij. Po për sa kohë je ke mbajtë ato kontribute, nuk ke drejtë ja heqësh. Sa pastaj kanë drejtë ankimet ata. Që unë kam paguar, që është pensioni, është këthimi kontributeve. Kush paguar më shumë, do marrë pension më shumë. Në qofë se Kuvendi Shqipërisë, që kanë do thot, nga një nari i vitit 2015, nuk do të ketë më pagesat të kontributeve suplementare për deputetët, për ministrë, për institucionit shëtërorë, për profesorët, po, është drejta e kuvendit, dhe nga data 1 i pari 2015, nëse do miratohet nga kuvendi, atëherë, kjo kategori, duke filluar nga të gjithë funksionarët, nuk do të marrin më pension suplementar nga moment që s'kan paguar kontribute. Për këto që kanë marrë, nuk bëhet, sepse do t'i dëtorojmë pastaj që të ankohen, dhe janë ankuar qytetarë në gjykatën e Strasburgut. Kohët e fundit gjykatë e Strasburgut s'është herë e parë as e fundit besoj që u ka dhënë të drejtë qytetarëve, edhe i thotë shtetit ton paguaj tash 8 milion euro atyre që e ke mbajtë. Dhe po s'ja pagove, do t'ja pagush me kamat vones 3 muaj kalon në fat. Pra, mos i nxjerrim tjerëve të lashe, sepse boll të lashe kanë. A jeni dakord ju me heqjen e kompensimeve? Tani, komisimet janë vënë me vendim të këshillit ministrave. U rrit çmimi i bukës, u dha 150 lekë komisim. U rrit çmimi i energjisë elektrike, u dha 350 lekë komisim. Dhe tani, përveç pensionit, ky kompensimi, mesatarisht, po thuise, është 500 lekë të reja në muaj mbi pension. Por nuk marrin vetëm këto kompensime. Për shembull, kur del në pension dhe ke dy fëmijë që vazhdojnë shkollë, ato marrin 414 lekë të reja i merë nëna ke pensioni vetë dhe 414 lekë të reja i merë babaj ke pensioni vetë. Që janë këto? Kompensimi për fëmijët, ato duin lapsa, ato i duin libra, ato duin fletore, e të tjere më radha. Bile, këto material shkollore për të vazhduar shkollën, kushtojnë më shumë, se sa 414, po aqë ka mundësi shteti. Marrin manën tjetër, paraplegjikët dhe tetraplegjikët, të cilët kanë nevojë për të shërbyer një person tjetër. Dhe të verbrit që kanë nevojë për të shërbyer një person tjetër. Të vërtetuar nga komisioni mjekësor i caktimit të aftësisë për punë, po janë të paralizuar, kanë thyer shtunë korrizore, kanë lindur të verbur ose janë bërë të verbë gjatë punës. Atëherë këto marrin 2000 lekë të reja kompensim për konsumin e energjisë elektrike. Marrin edhe 1000 lekë të reja për telefonin fix, sepse ato janë të smur, kanë nevojë të marrin urgjencë në spital, kanë nevojë të marrin spitalin në spital, kanë nevojë të marrin në telefon një pjesëtar të familjes sepse nuk ndjehen mirë, u rëndova nga ana shëndetësore. Tani shtrohet problemi që do hiqen kompensime pa u cilësuar. Tash, a është drejtë t'ja heqësh tyre kompensimin? Atyre konsumin e gjithë elektrike mund të bëj 4.000 lekë të reja në muaj. 2.000 lekë i e pështetit, 2.000 lekë i pagun nga qepi, i pagun edhe pjestar tjertë familjes. Por a i paralizuri, nga mjesi derës a zëgjumi me televizor hapër të re, se ate ka shok, a i së mund dalë këtë derës se s'ka fuqi, se s'ka mundësi televizi. Të verëbërit, që nuk mund shofin televizor, e mbajnë të Radio Tirana, ose ke Radio Tire se ka plot radio.
Atëherë, këto të verbër që ndjekin qoftë emisionet sportive nga njëra ndeshje tek tjetra, ta me qarë të pirë rovinës, e tjerë më ratë, ndjek dhunë. Tani, t'ja heqim ne kompensimin këtyre, Zoti i thëu shtullën kurizore, rastësia. Zoti i bërë që lindin pasu. Ne që gjasme jemi të menqme, ne t'i heqim kompensimin, ne t'i heqim radio në ti. T'i heqim edhe televizionit që mësë të gjojma, sepse kjo shtes nuk është era nga qeli. Kjo shtes është dhënë me vendim në gjirëvis 402 në vitin 2012. Pra 2 vjetë, si kam bush akoma. Pra unë jam me këtë, që sigurim që kjo e nuk e në keqë për kompensimet dhe këture, as të paralizurve, as të këture të verbërve. Por, sigurim që kjo e do të gjejnë format të tjera për të grumbulluar të ardhurat, sepse, si mas të dhënave, shtetëore, të organëve përkatëse, në 70.000 biznese në vendin tonë, kanë punësuar 1-2 persona. Tani të lutem, a ka mundësi të ma spjegoj në njoni, që është kjoj biznes që ka punësuar vetë njëri? Po edhe levajë vetuar, vë më shofë nga 4-5 qonë ati që janë. Ate shtërgonë kjo, ka informalitet të lartë. Ky është tërgusi kërësor që duhet përqëndrohet edhe ligjiri, edhe organet të kontrol, inspektati shtetëror i punës, sigurim shëqore, kontroli i lartë i shtetet tjera. Unë e kam ngritë disa herë, kontroli i lartë i shtetet mos ketë qendër punë që shkonë për kontrol, t'ju thotë sa punoj një s'ke, ta zem kam 130 punojës, i ke siguruar t'u 130 punojës, ky është burim i ardhurave që kërkojnë sigurim shëqore. Dhe jo ndërprerja e kompensimit të energjisë elektrike. Së ndore ka shteti, pensionet të ullë të janë, i hek dhe kompensimet, atëherë do shtohet numëri personu që spagun faturët të energjisë elektrike. Sepse pensionistë. Sa do që ne shofërte që i japim pensionistëve edhe bana mjekësore të nëmbërsushme, kote të fundit u rritën dhe bënë nga 406 u bënë 477. Shqyrë, po përvet një pjesë janë këto, se për të shkosh informaci ka me mire bana mjekësore. Ndërsa për të kompensuar, ose me mirë që i marim me rimbursim, janë vetëm 477 banë. Pra ne, ka vende që të rritim moshtë e pensionit, por ka vende që edhe të ndimojmë me kompensime, si që sotë rastin e të paralizurve, dhe po të ndimojmë edhe me kompensime tjera, sepse ne themi që Romët du të qëmë shkollë dhe bëjmë jërë zakonisht mirë. Bëjmë jërë zakonisht mirë që edhe po gjemë shpi e tyre. Por ata kanë shumë kalemaj duhet që kënë shkollë. Po ja hoqë ato 414 lekë 3 për një fëmi. Ta shimë më thujtë mua, a që kënë pa libra ato? Qa do mësoj pa libra? Edhe kaq, edhe ka pas vendimi qeverie të cilët u japin për shembull e libret falës. Për shembull ne kemi shtëpi të fëmis, të cilët ato bëhen për të shkuar në shkollë. Por është problemi se kemi shtëpi fëmis edhe në moshë të vogël, deri 3 vjet, 3 deri 6 vjet e pastaj shkojnë në shkollë. Po tyre, po si edhe libret falës, ku të gjej lekë edhe për të blerë libra? Pra do të jenë një kompleks gjëra, sepse në Shqipëri ka 600.000 pensionistë dhe do të thotë që mesatarisht të çdo familje ka një pension. Tash vim ke emigrantët, me të drejtët falenderoj për këtë pyetje sepse nga vendi ynë ka 1.800.000 veta që janë emigracion. Legislacioni i sigurimit shoqërore, në fakt nëpërmjet nënit 3 të ligjit të sigurimit shoqërore, që në 93-shën sepse kur u bë ligji 93-shën kishin ik shumicën. Edhe di është kjo punë. Atere, ato o kishin shkuar pa punu fare, ishin qona 3, 18 veqar, 19 veqar, ose kishin shkuar edhe 20 veqar. Kishin punuar 10 vjetë në Shqipëri dhe pasaj shkuar për një jetë më të mirë. Tani, legislacioni sigurimit shoqërore, duke ditë që edhe atje nuk në kanë pritë me krahapur, ta themi të drejtë këta, edhe atje o kanë punuar në punë të zezë, ose me vëshërsi i kanë gjithë punë. Atere, për vitë dhe punës që pojnë e në tjetë, siguruar ato do marrin pension si pas legislacionit për katës, të grekut, të italianit, të tjerë më rrafë. Për vitë dhe punës në Shqipëri, do marrin pension si pas legislacionit shqiptarë. Mi po, legislacionit shqiptarë thotë kështu, që kush ka 15 vjetë punë, merë
pension të pesëshëm. Kush ka 35 vjet merr pension plot. Ai ka 10 vjet. Me 10 vjet nuk merr pension këtu në Shqipëri. As me 15 vjet pa një ditë nuk merr pension në Shqipëri qoftë në. Si do i bëhet? Atëherë emigrantët kanë drejt të sigurohen në vendin tonë vullnetarisht. Dhe duke siguruar vullnetarisht, kuotat janë të ulta. Ai 10 vjet i ka, sigurohet edhe për 5 vjet. Sigurimi është 49.320 lekë të reja në vit. Po të pistojmë për 12 muaj, i takon 4.100 lekë të reja në muaj. Kur pensioni minimal i plot i shtetit është 14.200. Po të pistojmë 14.200 që ai do marrë në Shqipëri, pa mërësi se jeton jashtë vendit, nëse do të ketë vitet e plotët punës, 35 vjet punë për të marrë të, po të pistojmë me 4.100 lekë të reja që duhet të paguar për kontributit, i takon që kontributi është 3 herë gjysë më pak. Pagun 4.100 për të marrë 14.000. Kusha ka këtë kusht ka që favorizus, kjo është bërë edhe për emigrantët, por edhe që bënën në Shqipëri. Tani, këthemi tek rritje e moshave. Rritje e moshave do të bëhet gradualisht, mas 20 vjetë, mas 30 do të filloj, për ato që janë 39 vjeçar. A është një lëvizje pozitive kjo, ndërmarrë nga ministria? Do të rëndonte moshat që aktualisht janë në punë dhe ndoshta do t'i hapte më pak rrugë punësimi të rinjve, si mendon? Me qenë se kjo bëhet fjalë për një brez të ri dhe ato që janë prag pensionit janë 55 vjeç, 56 vjeç, ato nuk prekën. Pra dalin në pension sipas ligjit aktual. Ato dalin në pension sipas ligjit aktual. Por licencioni shqiptar ka edhe një tjetër favorizues. Ju tha drejt. Është 60 vjeçë, merr pension. Është mashkulli 65 vjeçë, merr pension. Kur kanë 15 deri 35 vjet punë. Mi më përshëndot, po kur je 62 vjeçë mashkulli dhe kanë heqë nga puna, ose është femër 57 vjeçë e kanë heqë nga puna, atëherë, femërët cilët kanë 35 vjet punë, kanë të drejtë të dalin në pension edhe 57 vjeçë, edhe 58 vjeçë, edhe 59 vjeçë, edhe 60 vjeçë. Në njërë që i dirë lutarie për shku në Kanada dhe është 59 vjeqe, thotë po marë pension 59 vjeqe, ku shve vitin tjetër nga Kanada e këtu, pare të rrugës bëjnë më shumë se pensioni. Edhe më sa do marin, po dole një vit për para, jo 60, po 59, do marrë 93% pensionit, me 7% më pak, por ama e sigurove i vit për para. Pa mërësi se i shkon në Kanada, shkon në Amerikë, ku t'ja boj zodi marë, ka të drejtë, që kur të vijë këtu në Shqipëri, ta marrë pensionin. Pensioni merë deri në 3 vjetë. Sa herë rriten pensionet në Shqipëri, rriten edhe pensionet e reduktura. Pra, pensionet... është i proces zinxhira? Po, është i proces zinxhira, është i proces që i kemi një hapësirë. 57 deri 60 vjeqë deri pension, meshkuj. 62 deri 65 vjeqë deri pension. A kjo është mirë me shnet, a i letë punojnë biznesin e vetë. Për shembull, unë di. Gjithë kanë një biznes. Jo, të gjithë nuk e kanë, por ka edhe 600.000 familje që kanë tokë. Dhe ligji thot, mund të jesh mësues dhe ke marr pension në shteti, mund të jesh punuar ushtarak dhe merr pension në shteti, dhe mund të merresh përsëri me punë bujqësi dhe nuk paguon kontributet. Vetë sigurim në vetë sigurim bujqësi. Jo, këtë nuk vetë siguron fare kush është pensionist. Jo, kush nuk e ka. Pa, kush nuk e ka? Nga mosha 16 vjeç, se 16 vjeç lejon kodi i punës, deri në moshën 60 vjeç aktuale, femrat mund të sigurohen. Sigurimi në bujqësi ka lëvërdi se merr edhe lejin e lindjes. Merr edhe pensionin. Njësoj si të ishim në një punë shteti apo jo? Njësoj si kur të ishim në punë shteti. Dhe ka këtë gjë të mirë, që në vendin ton lindin çdo vit 35.000 fëmijë ose mesatarisht 100 fëmijë në ditë. Sa dalin pension? Po, dalin pension rreth 70 veta, pra pa, dëshim pje lindin më shumë, se popullsi e Shqipërisë vjen duke u shtuar. Edhe jemi nga vendet që kemi moshë të re mesatare, dhe popullsi të re, popullsi që kemi me një koeficient të lartë të punësimi. Por puna është që marrin edhe lejtë e lindin, ndërsa sigurimet vullnetare që mund të bëjnë dhe emigrantët, mund të bëjnë dhe të tjerët, me përjashtim të sigurimit bujqësi, nuk sigurohet për lejë lindje. Prandaj unë do t'i sugjeroja të gjithë shqiptarëve, kudo që janë, brenda dhe jashtë vendit, t'i kthejnë syt nga sigurimet shoqërore, mos ngelet asnjë person pa u siguruar, se është veç në lëvërdinë e tyre. Mesatarisht në vendin tonë një pensionist gëzon pension 25 vjet. Dhe femrat e gëzojnë pensionin 6 vjet më shumë se sa meshkujt. Ndërsa femrave
që janë vetë punësuar në bujësi, ose mund t'jenë studente, po kanë prindri që kanë marrë top, atere, ato du të sigurohen nga moshe 16 vjeç e lartë. Pse? Sepse ka shumë disa studente. Edhe përfitime normalisht, apo jo? Ka disa studente që mbeten 7 zanë në shkollë. Atere, si bëhet, në qofë se nuk kanë punuar një vit të siguruar, nga moshe 16 vjeç, ato nuk marrin dijen e lindjes. Dërsa në qofë se janë studente, por prindrit e saj, ose prindrit e burit kanë marrë tokë, ato mund të sigurohen, duke paguar mesatarisht 2000 lekë. Më vjen mirë që ka një përqasje të gjithë individëve, qoftë punësuar në shtet, në biznese të ndryshme apo ndoshta edhe në pronën private, një mënyrë të mirë për të siguruar dhe sigurisht për të patur lejen e lindjes apo të drejtën e pensionit. Unë e di që tematika është saqë zgjeruar sa koha në fakt ngjelet gjithmonë e vogël për ta diskutuar. Megjithatë ne ndaj bëjmë her pas here takime bashkë për të sqaruar të gjitha çështjet dhe pse jo ndryshimet që pson ligji. Lejo të falenderoj shumë sepse ka ardhur koha ta kalojmë linjën në studio. Unë ngjelet ju falenderoj juve. Dhe gjithë të rishikusit që në ndjekin brenda dhe jashtë vendet. Mos harrojnë, po mu shë moshin 16 vjeç, mendoj për të siguru kalamaj të tyre. Po. Faleminderit shumë. Mendoj se këtu miqtë mi sigurisht ka qenë një puntat që ka ardhur gjithëve në ndihmë, po ashtu si edhe mua personalisht, por edhe ju. Unë ju falenderoj për vëmendjen, sigurisht do takohemi nesër me tjera tema për trajtuar. Faleminderit Genta. Faleminderit për këtë lidhje. Në fakt edhe na vjen mirë që her pas here ne rikthejm vëmendjen tek ata që janë të interesuar të dinë se çfarë ndodh me skemën e pensioneve. Do të kalojmë një herë tek muzika e mirë për të paraprirë një bisedë me miq profesionist në studio, të cilat janë plot vlerë. Muzika vjen për ju.